Vizitat e organizuara për në bregdetin shqiptar janë të rëndëmta për nxënësit e shkollave të mesme në prag të maturës. Ekskurzionet e tilla organizohen çdo vit nga drejtoritë me të përfunduar viti shkollor. Por, si që duket, dikush ju mori lakmi maturantëve. Bëhet fjallë për jo më pak se 600 mjek të qendrës klinike universitare të Kosovës, të cilet në mënyrë të organizuar deteve të fundit kanë marrë rrugën drejt Shqipërisë. Për detet e qëndrimit të tyre në shtetin shqiptar, ende nuk dihet. Mirë po, dikur nga personeli shëndetësor i QKUK-s po ankohet për ekskurzionin e mjekve. Bëhet fjallë për sindikatën e infermjareve të Kosovës. Si pas tyre, me këtë veprim është rezikuar dhënja e shërbimeve ndaj qytetarve, derisa barra e punës i është lënë stafin mbështetës. Sindikata e infermierve të Kosovës në anën tjetër konsideron që me këtë veprim është rezikuar dhe kufizuar pa të drejt dhënja e shërbimeve ndaj qytetarve, ndërsa barra e punës i është lënë stafit mbështetës të cilët tash e tremuajnë nuk kanë paga, ndërsa tani pritet që të mbesin edhe pa punë. Lidhur me këtë temë, televizioni gjatë të shtunës ka tentuar të marrë një përgjigje edhe nga Valbën Krasniqi, drejtori i përgjithshëm i shërbimit spitalor. Për ta pyetur rreth pretendimeve të sindikatës e infermierëve, mirë po i njëti ka qenë i paqasshëm. Në anën tjetër, brenda QKUK-s nuk janë lejuar xhirimet. Lidhur me këtë temë, televizioni gjatë të shtunës nuk i është lejuar të marrë pamje brenda klinikave të QKUK-s për të parë nëse ka numër të mjaftueshëm të mjekëve që i kryejnë shërbimet mjekësore. Edhe nga Federata e Sindikatave të Shëndetësisë kanë vërejtje për këtë organizëm. Por të ne ka kalu si një lloj tradite është bërë kjo organizim, do ekskurzione janë bërë një lloj tradite dhe pak nuk është shumë e lehtë që ti ndalojmë edhe ne, po do të bëjmë përpjekje që të ndrojmë mënyrën pak të organizimit të mbrana federatës. Ose do t'ulim edhe kuatër në qoftë se është nevojshme, mënyrë që merë pa një tjetër, merë një... Te vide i meri nga kjo sindikat, qëtën se pas shkuarje së mjekve në ekskurzion, e gjithë bara e përgjësis i mbetet stafit mbështetës. Momentin që nxjerën nga puna një pjesë një numëra që madhi punëtorëve, sigurisht ju bie bara punëtorëve tjerë të cilët që ndrojnë në vendet e tyre të punës, sepse punojnë për dy persona, për dy kolegë dhe për, janë të obligum të kryjnë punën. Me gjitha të, ne si federatë nuk të që jenë të interesume. Sindikata infermierëve të Kosovës në reagimin e saj kanë njoftuar gjithashtu inspektoratin e punës të cilët nuk kanë kthyer përgjigje për të shtatë. Sindikata po ashtu kanë njoftuar Ministrinë e Shëndetësisë dhe Shërbimin Spitalor Klinik Universitar të Kosovës që të hetojnë këtë rast. Qëtë emergjenta?